Për herë të parë edhe Banka e Shqipërisë ka pranuar se shtrëngimi i kushteve për dhënien e kredive ka drejtuar biznese drejtmarrjes së fajdeve. Në raportin e vërtetimit të aktivitetit kreditues, Banka Qendrore sqaron se përveç shtrëngimit të kushteve për kreditimin, në 6 muajt e parë të këtij viti, edhe kërkesa e sipërmarrësve për kredi ka qenë e ulët. Faktori kryesor por që pranohet në masë nga shoqatat e bizneseve është marrja e parave në burime alternative. Bizneset po i drejtohen fajdeve si në vitet 90 për disa motive. Së pari është më pak burokratike se sa ti drejtohesh një banke, dhe së dyti interesat e bankave kanë arritur nivele kaq të larta sa pothuajse janë barazuar me interesat e fajdeve. Informaliteti që karakterizon dhënien e fajdeve bën që shumë biznese të mos pranojnë të apohojnë para kamerës një gjë të tillë. Ekspertët e ekonomisë shpjegojnë se kjo është një situatë e pritshme, por e rrezikshme për ekonominë. Fajdat kanë norma më të larta, interesi, biznesi ka norma, janë të detyruar të paguajnë norma dhe nuk janë të mbrojtur, janë në mënyra informale të financimit dhe pa diskutim që janë jashtë kontrollit të institucioneve të dhura dhe mund të bien prej abuzivitetit në çdo moment. Bizneset kërkojnë futje në sistem të funksionimit të bursës, e cila do të eliminojnë kërkesën e lartë për financim. Ata sqarojnë se në momentin që një ndërmarrje gjendet në vështirësi, mund të shesë një pjesë të aksioneve për t'u rikuperuar.